Dimër në prill, pas dy javësh të nxehta, temperaturat do të ulen deri në 0 gradë. Pas një fundjave me diell dhe një mot tipik për plazh, gjysma e dytë e prillit do të nisë me luhatje të mëdha të temperaturave. Moti nis të freskohet të hënën e 15 prillit, ndërsa e marta shënon thyerje të tablos sinoptike. Rikthehen vranësirat me rreshje të dobta shiu, ndërsa temperaturat ulen në 4 gradë Celsius. Java e fundit e prillit do të ngjaj ditëve të dimrit. Moti do të jetë i paqëndrueshëm. Në zonat malore kthehen rreshjet e shiut dhe dëborës, ndërsa temperaturat minimale i afrojnë 0 gradëve. Muaj i dytë i pranverës do të veçohet për anomalitë termike dhe kalimin nga vera në dimër me një luhatje prej 15 gradësh.